Profeti ynë, Muhammedi alayhi salam, trungu genealogjik dhe lindja e tij. Ai është Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdimanaf ibn Kusej ibn Kilab ibn Murrah ibn Kaab ibn Luej ibn Galib ibn Malik ibn Nadr ibn Kenana ibn Khuzaima ibn Mudraka ibn Nazar. Trungu i tij genealogjik arrin deri te pasardhësit e profetit Ismail alayhi salam dhe profeti Muhammed alayhi salam është nga fisi Quraysh. Nëna e tij quhet Amina bint Wahb ibn Abd Manaf ibn Zahra ibn Kilab. Edhe ajo është nga fisi Quraysh. Muhammedi alayhi salam është lindur në Mekë në vitin e elefantit, vit në të cilin Abisina si Ebreha erdhi për të shembur Qaben, hipur mbi një elefant, ai që e komandanti asaj ushtrie, të cilën Allahu e shkatroi dhe kështu shpëtoi Qaben prej së keqes dhe agresivitetit të tij. Në këtë vit, 50 net para sulmit të ushtrisë elefantit, lindi profeti ynë, Muhammedi alayhi salam, me 12 ose 17 të muajit Rabiul Ewwel në kohë mëngjesi, në shtëpinë e babës së tij, e cila ndodhet në një zonë të Mekës që quhet Shuabi Ebi Talib. Baba i tij kishte ndruar jetë në Medinën e ndritur tek dajat e tij, te fisi Beni Nadjar, qysh kur profeti alayhi salam ishte 6 muajsh në barkun e së ëmës, por ka edhe thënie që njoftojnë se profeti alayhi salam ka lindur para se të vdiste baba i tij. Për lindjen e profetit ton, Muhammedit alayhi salam, u gëzua shumë gjyshi i tij i nderuar dhe bujar, Abdul Muttalib ibn Hashim. El Jakubi ka thënë se i dërguari alayhi salam është lindur pas vdekjes së babait të tij, kurse edhe At-Tabrasiu ka përmendur në librin e tij Alamul Wara se babai të dërguarit alayhi salam ka vdekur 2 vjet e 4 muaj pas lindjes së profetit alayhi salam, i cili ishte nga zotërinë e Qurayshëve dhe kryetari tyre dhe ndiqte fenë Ibrahimit, miku të Allahut. Me rastin e lindjes së këtij djali, gjyshi i nderuar theri shumë bakti, bëri gosti dhe ftoi shumë njerëz. Natyrisht, edhe njerëzit e uronin gjyshin për të lindurin e ri. Nëna e profetit Muhammed alayhi salam, Amina bint Wahb, kur po lindte profeti alayhi salam, ka parë me sytë e saj një dritë të fortë që i mbushi gjithë shtëpinë. Nga mrekullitë e lindjes së tij alayhi salam është edhe fakti se kur ka lindur ai, është lëkundur froni i Kisras, mbreti të persëve, dhe mbi atë fron janë rrëzuar 24 ballkone. Është shuar gjithashtu zjarri me xhusëve, zjarr adhuruesve, që mbahej i ndezur vazhdimisht qysh prej 1000 vitesh. Rritja e profetit alayhi salam. Kur u lind profeti ynë alayhi salam, i ka dhënë gji Thuajbeja, e cila ishte skllave xhaxhait të tij, Ebu Lehebit. Po kjo skllave kishte ushqyer me gji edhe xhaxhan e profetit alayhi salam, Hamza ibn Abdul Muttalib, si dhe djalin e xhaxhait të tij, Jafer ibn Ebi Talibin. Paria e Qurayshëve kishin zakon që pas lindjes i çonin fëmijët e tyre ndër banorët e shkretë të Tirës që të riteshin atje. Kështu veprua edhe me profetin ton alayhi salam. Gjyshi i tij e la në dorën e një banore të shkretë të Tirës, e cila quhej Halime Sadie, që ta ushqente me gji, ta riste e të kujdesej për të. Kur erdhi ky fëmijë i bekuar, njerëzit e shtëpisë së Halimes pan mbushulli të madhe, bollëk në bagëtitë e tyre. Bagëtit u shëndoshën dhe e shtuan qumshtin dhe pjellorin. Kur profeti alayhi salam u bë 5 vjeç, e kthyen pranë gjyshit të tij, Abdul Muttalibit dhe nënës së tij, Amina bint Wahb. E hëma u gëzua pa mas dhe vendosi që ta merrte me vete në udhëtimin që do të bënte për në Yathrib, për në Medinë, për të vizituar dajat e saj, te fisi Beni Adi ibn Nadjar. Në këtë kohë profeti alayhi salam ishte 6 vjeç. Ktu profeti alayhi salam ka mësuar të notojë në një pellg të Beni Adive. Nëna dhe djali shoqëroheshin nga një grua abisinase që quhej Eymen Baraka, e cila u shërbente në këtë udhëtim të gjatë. Pasi që ndroi në Yathrib 3 muaj, Amineja u niste kthehej në Mekë së bashku me djalin e saj të shtrenjt dhe shumë të dashur, Muhammedin alayhi salam, gjithnjë e shoqëruar prej shërbyeses Eymeni. Gjatë rrugës për në Mekë, mu në fshatin e Bua, nëna e të dërguarit të Allahut, Amineja, u smur dhe ndroi jetë. Dhe po në këtë fshat është varosur, ku është vari i saj edhe sot e kësaj dite.
Om Ejmeni u kthye me djalin të gjyshi Abdul Muttalib ibn Hashim, i cili e priti djalin me dashuri, e përkëdheli përzemërsisht dhe mori përsipër rritjen dhe edukimin e tij e të gjitha përkujdesjet që kërkon rritja një fëmije. Kur profeti alayhi salam mbushi 8 vjeç, vdiqi edhe gjyshi i tij, Abdul Muttalibi. Para se të vdiste, Abdul Muttalibi porositi djalin e vet, Ebu Talibin, xhaxhan e profetit alayhi salam, që të kujdesej për Muhammedin, ta riste, ta mbronte dhe ta ruante atë. Ebu Talibi e pranoi këtë detyrë dhe kështu ai e mori profetin alayhi salam në shtëpinë e vet. Në shtëpinë e xhaxhait, profeti alayhi salam u rrethua jo vetëm nga kujdesi i tij, por edhe nga ngrohtësia e bashkëshortes së xhaxhait, Fatime bint Esed. Ajo që për profetin alayhi salam ishte një nën shumë e dhëmshur, e ruante dhe kujdesej për të më shumë se për fëmijët e saj. Veti dërguari Allahut alayhi salam ka thënë, Fatime bint Esed është nëna ime. Për këtë dhëmshuri që ai kishte ndaj saj, profeti alayhi salam ka qarë shumë dhe është hidhëruar pa mas kur vdiq Fatime bint Esed. Megjithse profeti në këtë kohë ishte buri pjekur dhe i ngarkuar me detyrën e profetësisë. Kur njerëzit e pyesnin për hidhërimin e madh që kishte për vdekjen e Fatime bint Esed, i dërguari alayhi salam thoshte: "Sot vdiq nëna ime. Ajo me të vërtetë ishte nëna ime. Kur fëmijët e saj ishin të uritur, ajo më ngopte mua." Nuk i krihte ata, por më krihte mua e më parfumoste kokën. Ajo ishte nëna ime. Profeti ynë Muhammedi alayhi salam jetoi në shtëpinë e xhaxhait, Ebu Talibit dhe të Fatime bint Esed derisa u martua me të madhen Khadijxhe bint Khuwailid radhiyallahu anha.